Mirëdita. Dita e djeshme shënoi një akt të pashembullt multidimensional në historinë e Shqipërisë dhe të Europës. Dje Edi Rama mori përsipër presionin e jashtëzakonshëm mbi Gjykatën Kushtetuese, presion të hapur, të dënuar me ligj në çdo vend, për të mbrojtur veten e tij dhe Belindën, pas shpinës së së cilës ka ngrënë vetë dardha dhe kumbulla të prishura. Edi Rama mashtroi në mënyrën më të paskrupullt, mashtroi shqiptarët dhe Europën, sepse sipas tij, Komisioni i Venecias nuk pranon apo është kundër pezullimit të ministrave. Krahas Komisionit të Venecias, ai rreshton Gjykatën Europiane të të Drejtave të Njeriut, e cila, siç dihet, është gjykata garante e Konventës Europiane të të Drejtave të Njeriut. Le të marrim pak sulmin e paskrupullt, e pashembullt ndaj Gjykatës Kushtetuese dhe sistemit europian të drejtësisë, Komisionit të Venecias, për sa mund të kuptohet kur ky mashtrues shqiptar dhe ndërkombëtar i referohet komisionit për ato të cilat ai kurrë nuk i ka thënë. Kurrë nuk i ka thënë. Edi Rama thotë se pezullimi i Ballukut, duke iu referuar Komisionit të Venecias, është joproporcional. Është një mashtrim fund e krye. Komisioni i Venecias kërkon vetëm proporcionalitet në çdo gjë, por Edi Rama harron se proporcionaliteti është një nga parimet bazë dhe të Kushtetutës së Shqipërisë dhe të Kushtetutës së Shqipërisë, sepse është parim i Konventës Europiane të të Drejtave të Njeriut. Antidemokratike. Nuk ka asgjë më demokratike se funksionimi i shtetit ligjor. Nuk ka demokraci pa funksionimin e shtetit ligjor. Dhe ky është një mashtrim që ai u bën shqiptarëve. Një gjykatë ka ngritur padi, ka marrë në hetim dhe më pas ka ngritur akuzë, padi penale ndaj një ministri për një aferë në të cilën shqiptarët humbën 97 milionë euro, por në dokumentat bazë. 50 milionë euro. Antidemokratike do të ishte në rast se nuk do guxonin apo do injoronin këtë super skandal të Belinda Ballukut. Antikushtetuese në përmbajtje, në asnjë nen, Komisioni i Veneciave ka i Venecias ka qartësuar se pezullimi nuk shkel, nuk cenon kushtetutshmërinë. Parimi i pezullimit. Pra, parimi i pezullimit. Them dhe njëherë, nuk gjen kund një fjalë të vetme që Venecia të ketë shqipëru për ministër. Jo. Por, por, pezullimi, thot, si akt, thot Venecia, nuk shkel, nuk cenon si i tillë kushtetutshmërinë. Nuk cenon kushtetutshmërinë. Pra, Edi Rama mashtron në mënyrë të pacipë, të turpshme. Nuk ka asgjë antikushtetuese. Sipas Komisionit Venecias dhe sipas Kushtetutës dhe ligjeve të vendit, akti i pezullimit. Jo. Nënshtrimi i ekzekutivit. Sigurisht të gjithë jemi ndër ligjit. Këtu qenka puna. Pa diskutim që të gjithë jemi ndër ligjin dhe nga lashtësia gjer sot. Të drejtën për gjykuar zbatimin apo mos zbatimin e ligjit, shoqëritë ia kanë besuar gjykatave, gjykatësve dhe prokurorëve. Këtu qenka problemi. Nënshtrimi, nuk jemi mbi ligjin. Këtu Edi Rama dëshmon përmbajtjen e tij psiqike. Qenka mbi ligjin. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ekzekutivi është i aftë, për ekzekutivin nuk ekziston ligji. Vazhdon nga pozicione ekstremiste të majta. Kërcënim i paprekshmërisë së vullnetit demokratik. Dëgjojeni. Vullneti demokratik e kërcënojnë. Jo ata që mbrojnë ligjin dhe zbatojnë ligjin, por ata që vjedhin pasuritë publike duke shkel ligjin dhe kushtetutë. Kush e kërcënon vullnetin demokratik? E ka fjalën për kërcënimin e paprekshmërisë, po a nuk u largua Koço Kokëdhima nga parlamenti se kishte marrë fonde me Abissnetin? Pa lexojeni pak çfarë thotë çfarë thotë Gjykata Europiane e të Drejtave të Njeriut? A nuk ishte Koço Kokëdhima në parlament si përfaqësues si dësh, si përfa, i vullnetit demokratik të zgjedhësve? A ka mashtrues më ordiner se këtë person që thotë këtë? Kërcënim i paprekshmërisë së vullnetit, pra, nxjerrja për leckash jashtë nga parlamenti dhe grisja e mandatit, qenka normale, po pezullimi, duke i lënë mandatin, duke mos e nu mandatin, kjo qenka paprekshmëri e vullnetit, sepse paskim lindur të papezullueshëm ne që votohemi. Ç'është ai mor? Është ministër ajo, pezullohet. Është funksion publik. Pezullohet. E shpall në akt në presionin e tij ndaj Gjykatës Kushtetuese si një akt kundër ndarjes së pushteteve. Po që kur është drejt, që kur është krijuar drejtësia? Është krijuar pikërisht të mbikëqyrë pushtetet për zbatimin e ligjit. Ajo i është besuar asaj. Po në qoftë se beson, në qoftë se Edi Rama beson me ndarje pushteti, pamundësinë ose, ose paligjshmërinë e drejtësisë për të gjykuar, për të vendosur, për të ndëshkuar anëtarë të degëve tjera të, të pushteteve kur ata shkelin ligjin. Atëherë, çfarë mbetet këtu? A e kuptoni ju se sa i rrezikshëm është ky njeri? Kundër standardeve të Venecias. Edhe një herë, Venecia nuk ka asnjë gjykim, asnjë vlerësim për asnjë ministër që nga themelimi i këtij komisioni të nderuar gjer sot. Pse? Se nuk ka ministër të pafytyrë të pacipë, që pasi të kapet duke vjedhur dhe të akuzohet nga drejtësia, të shkojë në Venecia të kërkojë strehë për t'u mbrojtur. Që nuk ka. Nuk ka shkue. Nuk ka shkue njeri. Po, Venecia ka vlerësime për nenin e pezullimit. Konkretisht, konkretisht, neni 117 të Kodit Procedurës Penale të Kosovës, në të cilin absolutisht e gjen plotësisht të përputhshëm me Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut, me Kushtetutën e Kosovës, por thekson që duhet të ruajë proporcionalitetin. Thekson duhet të ketë bazë ligjore. Pra, përcakton kushte të cilat në rastin e Ballukut jo janë tek, jo janë mbushur, po janë stërmbushur, stërpërmbushur. Pra, Venecia nuk nuk është ngritur në mënyrë, nuk thotë në asnjë këshillë të saj se pezullimi i zyrtarit publik nuk ka të bëjë me ministrin. Në asnjë prej tyre. Në asnjë prej tyre. Kundër jurisprudencës së Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Mashtrim, mashtrim dhe vetëm mashtrim. Asnjë ministër nuk ka marrë mundimin pas pezullimit të ankohet në gjykatën, por ka dhanë dorëheqjen. Kanë dhanë dorëheqjen. Dhe vazhdon. Të pezullosh një ministër nuk do të thotë të pezullosh thjesht një individ, një funksionar publik të cilitdo nivel, po do të thotë të pezullosh një autoritet me fuqi ekzekutive vendimmarrëse në një a më shumë sektorë dhe kësisoj t'i pamundësosh ministrisë përkatëse të përfaqësohet në Këshillin e Ministrave dhe të propozojë qeverisë vendimeve. Mashtrim, mashtrim dhe vetëm mashtrim. I paturp. Kur një ministër smuret, 6 muaj dhe e pezullon i gjithëfuqishmi, është zëvendësi që përfaqëson ministrin në Këshillin e Ministrave, që bën propozim për vendime, që kryen detyrat e ministrit. Ah. Pra, pra, me këtë që thotë, pranon fajësinë e vet, sepse përpiqet të mashtrojë publikun me çdo lloj argumenti, po u pezullua ministri, nuk ka kush sjell vendimet. Vendimet i sjell zëvendësministri, po ai vetë, ai vetë do pezullohet. Sepse lubia, 80% firmave në vend të kryeministrit janë të lubisë. Merrni pak, çfarë do u thotë shqiptarëve ai kur të kërkojë gjykatësi pezullimin? Se s'ka kush të paraqesë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave? Po i paraqet zëvendësi. S'ka diskutim. Nuk ka asnjë ministër në, në Shqipëri. Nuk është zgjedhur nga sovrani si ministër. As vetë kryeministri nuk është zgjedhur si kryeministër. Ka një vend në botë, një vend mund të ketë dhe tjera, se unë them, po, ka Izraeli në të cilin zgjidhet, votohet kryeministri në zgjedhje të përgjithshme. Dhe në mos gaboj, nuk e di presidentin e zgjedh nga Knesset apo e zgjedh nga populli, por kryeministri zgjidhet. Në Shqipëri jo. Jo. Kështu që ikën një kryeministër, s'ka si, çfarë ka këtu? Po. E kuptoni ju se ku shkon nga tmerri paniku dhe frika që ka. Çfarë mendoni ju? Se ky qan hallin e lubisë, po ky nuk pyet për njeri në botë kur vjen puna për veten e tij. E ka, e ka. Sado që e ka keqpërdor lubinë në shkallë ekstreme, ai do ta lëshonte atë në Lanë 100 herë, po s'e lëshon dot se janë mesazhe në dosje në të cilat është më delinkuent Rama se sa lubia. Janë mesazhet. Edhe nuk janë vetëm dosje. Po, po. Prandaj, prandaj ky konstitucionalisti i madh thotë, prandaj ministri rrin në detyrë ose largohet nga detyra me dorëheqje. Dhe po s'dha dorëheqje, rrin në detyrë. Nga kryeministri, dhe po s'e hoqi kryeministri kur është bashkëfajtor me të, rrin në detyrë. Apo in extremis në dënim të formës së prerë sipas ligjit. Këto janë trillime dhe mashtrime. Komisioni i Venecias, meqenëse i referohet, nuk ka asnjë fjalë në asnjë rresht, në asnjë, në asnjë këshill për ministra. Por, pezullim, masën e pezullimit, e parashikon së pari për të mbrojtur të dhanat e hetimit. Së dyti, për të parandaluar ripërsëritjen e të njëjtit krim. I ka, i ka të, të, të stipuluara në këshillën e vet. Kurse për Edi Ramën, vetëm kur të dënohet, po ky është një kaq i inkriminuar, i ka humbur mendja këtij. Ky e shef veten, ky nuk flen ma. E dini ju, e, ka, e kam thënë dhe e them prapë këtu. Është shkon një i vdekur me një gjallë, keni parë, s'keni parë. Apo më mirë ta themi të ploti sa. Cili viu, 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 kush ja bën, ja bën vetiu. Keni parë, s'keni parë, shkon një i vdekur me të gjallë, hypur të dy në një kalë. Hypur të dy në një kalë. Tani, gjejeni vetë. Po kjo është e vërteta. Prandaj kishte dalë dje, unë i bëj thirrje, t'i hapin padi penale për presionin që i bëri gjykatës. Dhe, dhe thot, pasi rrjeshton ato, apo in extremis, me dënim të formës prerë sipas ligjit, tjetër nuk ka, thot. Prokuroritë gjykatat nuk hyjnë fare në këtë mes dhe nuk e bëjnë kurrsesi këtë. Asnjëherë, askund në Europë, mashtrues, shumë e shumë raste në Europë. Çfarë t'i thuash, ka turp ky njeri, po i ka plas ci, i ka plas nga frika, nga tmerri. Është i aftë të thotë shqiptarëve çdo gjë. Të thotë çdo gjë. Jep orientimin tani. Dëgjojeni. Gjykata Kushtetuese t'i japë drejtim çështjes së kësaj rruge të pashkelur askund në Europë, por me sa jemi informuar deri tani, askund në botë. Ky, po të mos jemi para një mashtrimi ndërkontinental, europian dhe ndërkontinental, nuk ia vlen të merresh me të. Janë kryeministra të pezulluar nga gjykata. Janë kryeministra që pasi është shpallë hetimi janë larguar. Janë ministra, një seri ministrash, që për mbrojtje të të dhënave dhe parandaluar përsëritjen e akteve, janë pezulluar nga gjykata. Por ka të drejtë në një pikë. Në një pikë ka të drejtë. Gjykata nuk mund të kishte vendim tjetër përveç arrestimit të Lubi Ballukut. Ajo edhe tani vazhdojnë të prishin provat me, me, me Edi Ramën në, për krimet që kanë kryer. Po, po, ajo duhesh arrestuar. Dhe zyrat duheshin të gjitha venë në sekuestro. Të dilte, do të shkonte diku tjetër të drejtonte qeverinë. Por thotë, të ndaj me ju çfarë thonë Komisioni i Venecias dhe Gjykata Europiane e Strasburgut për, për këtë çështje. Nuk mund të ketë njeri më të papërgjegjshëm. Qëndrimi i Venecias në fakt është shumë i prerë. Edhe njëherë, sipas tij, gjykatat nuk duhet të pezullojnë anëtarët e qeverisë sepse duke bërë këtë së pari cenojnë balancën e pushteteve. Absolutisht mashtrim në çdo germë, në çdo fjalë, në çdo frymë. Një përkufizim i tillë nuk ekziston në asnjë nga këshillimet, çështjet e trajtuara nga Komisioni i Venecias. Ha, nëse gjykata thotë e pezullon, ajo praktikisht ndërhyn në punët e qeverisë. Po gjykata dhe prokuroria janë për të ndërhy në çdo çështje që ka krim. Krim. E ndrron përbërjen e ekzekutivit. E shpëton ekzekutivin nga kriminelë. Dhe në ekzekutiv nuk emron gjykata ministrin tjetër, se emron po ai që ka emru atë që ka kryer krimin. Dhe është zëvendësministri. Merr kompetenca që i takojnë kryeministrit dhe presidentit. Absolutisht jo. Por, kur kryeministri dhe presidenti janë të zhytur gjer te veshët, atëherë del një njeri në emër të shtetit që bën ligjin. Venecia dhe kjo konsiderohet nga Venecia, thotë, shkelje e palejueshme e kufirit ndarës midis pushteteve. Të gjitha këto, Partia Demokratike do të, do të bëjë një padi për mashtrim publik ndaj Edi Ramës. Ai do paditet që nesër për mashtrim publik para qytetarëve për këto që shkruan. Nuk ka asnjë, asnjë dokument të Venecias që të thotë se pezullimi i një ministri është shkelje e palejueshme e kufirit ndarës midis pushteteve. Së dyti thotë, duke bërë këtë gjykatat krijojnë mundësinë e instrumentalizimit të drejtësisë dhe Venecia paralajmëron përveç kundër judicial overreach ose shqip shtrirjes së krahut gjyqësorit përtej kufirit ndarës. me politikën, sepse kjo për pasojë i hap rrugën presioneve politike. Shiko tani çfarë bën ky. Dëgjoj rrufjani. Thotë se është Erion Veliaj prapa vendimeve. E kuptoni ju? Se nuk mund thotë fajin e ka Saliu, Osman. Dhe kuptohet këtu ai akuza. Po si mund? Si mund të thotë një i çmendur, asnjë njeri normal s'e thotë kurrë, apo jo. Se kjo i hap, për pasojë hap rrugën e presionit politik ndaj qeverisë. Destabilizimit institucional, institucional, destabilizim sjell vjedhja, vjedhja dhe vetëm vjedhja. Përkundrazi, largimi i hajdutëve i shërben stabilitetit të institucionit. Manipulimit të ekzekutivit përmes proceseve penale. Këtu i shkon gjuha tek dhëmbi, tek dhëmballa, tek vetja e tij. Këtë ky e quan, meqenëse vetë është i implikuar, tani thotë, këta godasin Belindën që të më godasin mua. Po, do të vi dhe tek ti. Në mos drejtësia, populli do vi. Ta garantoj unë këtë. Nuk ke, nuk ke, nuk ke shans të shpëtosh. Jo, jo. Ik më mirë, jep dorëheqje, largohu se në mënyrë absolute shqiptarët do të të krrejnë nga ai vend. Shqiptar, se shpikje, ministrat kanë funksione politike, jo administrative. E dëgjoni çfarë flet? Ky njeri i tregon me këtë se është i aftë të përqafojë standardin e injorancës padijes së plotë në ato që thotë. Vetëm të mbrojë veten e tij se për Belindën e kish hedhur 100 herë në Lanë. Ministri nuk është zyrtar administrativ. Ministri emërohet me akt administrativ. Deputeti zgjidhet me mandat nga populli, ministri emërohet me akt administrativ. Dhe ky bën një mashtrim të madh publik për të cilin do shkojë përsëri në gjykatë, në prokurori, si mashtrues publik. Së fundi, dëgjojeni. Pezullimi gjyqësor i ministrit është de facto presion për shkarkimin e tij. A ka avokati më të neveritshme se kjo? Imagjinoni ku shkon kryeministri. Në vend se të thotë, në këtë rast kryeministri i detyruar të shkarkojë ministrin. Kur ministri s'jep dorëheqje, shkarkon kryeministri. Tani thotë se është presion për shkarkimin e tij. Për ata që kanë standarde dhe etike, morale, a kjo është sigurisht detyrim për largim. Nuk pezullohet një individ, mashtrim publik, por pezullohet krejt vendimmarrja për një apo shumë sektor në ministri. Jo, ka zëvendësministra që mbulojnë sektorët. Dhe që në momentin që ministri nuk është në detyrë, marrin automatikisht detyrimet e tij. Dhe kjo, thot, është këmbë e krye jo kushtetuese. Ky s'ka njeri, ky është i është i trallisur nga Afrika, nga tmerri. Atëherë që në kanë zëvendësministrat jo kushtetues, që në kanë zëvendëskryeministrat jo kushtetues, pra ky s'din ç'flet. Komisioni i Venecias, mashtron ky, ka theksuar shprehimisht një prej parimeve të demokracisë parlamentare është që qeveria mund të shkarkohet vetëm nga organet politike, jo nga organet gjyqësore. Ministri nuk është qeveria, është një ministër. Është një ministër. Pse shkarkohet një ministër nuk është e vërtetë që shkarkohet qeveria. Absolutisht. Dhe është e vërtetë, unë nuk di të ke thënë ku, po është e vetëkuptueshme. Nuk shkarkon gjyqësori një qeveri. Qeverinë e shkarkon ata që i kanë dhënë mandatin. Po ky është një mashtrim, por ministri nuk është qeveria. Jo, jo, jo. Qeveria është këshilli i ministrave. Urdhëro, imagjinoni tani ju. Rama dhe Lubia që kanë vjedh 50 milion që kanë qeveria. Janë dy hajdutët. Që duhet ikin, me, duhet ikin natën nga qeveria. Pra nuk është shkarkuar qeveria, është pezulluar një ministër. Asnjë vendim, asnjë opinion, asnjë raport i Komisionit të Veneciave nuk deklaron se gjykatat nuk mund të vendosin pezullim. Kjo është absolute. Lidhur me gjykatën europiane, pohon vetë që nuk ka asnjë rast, po se s'ka ministri, nuk ka përveç se përveç hajdutët në qeverinë shqiptare, të tjerë nuk e bëjnë këtë. Pra, si përfundim, Edi Rama do paditet nesër për mashtrues publik dhe nenin njeriu që kërkon të pengojë drejtësinë. Dy nene, dy vepra penale të rënda. Po, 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 po. Citon parime. Së pari thotë Strasburgu thotë se masat e sigurisë nuk mund të përdoren për qëllime politike. Atëherë tregon që këtu, që, këtu qeveris Erion Veliaj. A tha një fjalë ai kur u vendosen masat ju pyesun ju për Erion Veliajn? Jo. Përkundrazi. Jo e pezulloi mor. E shkarkoi dhe shpalli zgjedhjet. Në kundërshtim. Jashtë proporcionalitetit. Po, është e vërtetë se proporcionaliteti i takon të ishte në burg Lubia. Kemi të vërtetë këtu. Po pse Erion Veliaj u fut në burg me akuzën 1 milion euro, ato garderoba, kurse kjo me, me, me të qartë 50 milion euro, nuk, nuk prish provat? A kemi një standard? A do flasim për një standard? Jashtë proporcionalitetit. Pra, është jashtë proporcionalitetit. Proporcionaliteti e kërkonte që të ishte në burg, jo pezullim, në burg. Dhe e treta, për të ndikuar, nuk mund të përdoret për të ndikuar ekzekutivin. Të faktoj, çfarë interesash ka gjykatësi dhe prokurori që kanë vendosur këtë masë, çfarë kërkesash kanë ata ndaj ekzekutivit që paskan dashur t'i bëjnë presion. Shpifje, shpifje edhe kjo do të do të renditet në aktpadinë tonë ndaj tij. Pra, sa herë ta komentosh këtë, të gjen një mashtrues ordiner, publik, të papërgjegjshëm, i tmerruar, i tmerruar gjer në palcë nga vjedhjet që ka bërë bashkë me, me, me Lubin, sepse ka marrë, ky e ka çuar Lubin në Ankara dhe jo Lubia atë, dhe atje është bërë pazari i vjedhjeve, dhe tani i bën gjykatës kushtetuese presionin më të madh që i ka bërë kush ndonjëherë në historinë e këtij vendi. Pra, ky është Edi Rama. Tani unë jam i hapur për çdo pyetje. Zoti Berisha, teksa akuzoni kryeministrin Rama se po i bën presion gjykatës kushtetuese, po ju a keni një thirrje për kushtetuesen një ditë para se ajo do të mblidhet në seancën e 2 dhjetorit për të vendosur nëse do ta kalojë apo jo për shqyrtim ankimimin e qeverisë dhe duke marrë parasysh që kjo seancë është shtyrë pas ikjes së Holta Zaçajt dhe me drejtimin e komanduar të Marsida Xhaferllarit. Faleminderit. Nuk mund të është një moment jashtëzakonisht kritik për vendin. E them këtu, është një moment kur. Kushtetuta, shteti ligjor, janë sulmuar në mënyrën më të egër, më antikushtetuese dhe antidemokratike, është një moment që një vendim gjykate do të ishte përcaktues për të shpëtuar nga vdekja e sigurt klinike e funksionimin e ligjit në Shqipëri. Se çfarë do vendosin ata nuk mund të them. Ajo që mund të them unë këto, që Edi Rama mashtroi publikun shqiptar ndërkombëtar dhe për presion ndaj gjykate, duke cituar Komisionin e Venecias për opinione që ai kurrë nuk i ka dhënë. Të nxjerrë, hajde dalim sonte në media, edhe t'i nxjerrë ku i ka. Shkojmë në debat. Ku i ka vendimet e Venecias kundër pezullimit të ministrave? Ku i ka pretendimet e tij se pezullimi është antidemokratik, është jo kushtetues, në një kohë kur Venecia thotë akti i pezullimit është kushtetues. Pra, unë uroj që gjykata mos bjerë viktimë e presioneve të gjithanshme mafioze që po bëhen përveç saj që keni dëgjuar ju, presione të jashtëzakonshme më thonë burime të ndryshme, po bëhen mbi te. Unë nuk e di se çfarë do vendosë ajo nesër. Por, çdo tezë e shtruar nga Edi Rama, jo, nuk ka ndodhur në Europë, ja ku janë zinxhiri pafund atyre që janë pezulluar. Jo, është antikusht, jo, ka thënë Venecia, asnjë fjalë Venecia, gënjeshtër. Sepse kjo do të ishte gjë më e madhe për vendin. Absolutisht Edi Rama s'do mund ta mbrojë vjedhjen e tij. E garantoj që nuk do mund të mbrojë vjedhjen e tij. Po përpiqet, Edi Rama po përpiqet të mbrojë vjedhjen e tij, por në qoftë se gjykatat nuk veprojnë, do veprojnë qytetarët. Andon Kello nga ABC News. Zoti Berisha, Partia Socialiste ka propozuar ndryshime në reformën në drejtësi. Ka çuar në parlament dy amendamente, të cilat parashikojnë korrigjime në dy ligje të sistemit të drejtësisë, atë për statusin e prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Por, ndërhyrja kryesore është ashpërsimi i kritereve të pasurisë dhe integritetit të figurës për përzgjedhjen e anëtarëve të KLP-së dhe KLGJ-së që vijnë nga jashtë sistemit të drejtësisë. Tani, këto dy ligje kërkojnë konsensus në parlament, pra mbi 84 vota. Jeni dijeni cili është qëndrimi juaj dhe Jo, ne nuk marrim pjesë në asnjë ndërhyrje në ligjet e reformës drejtësisë. Nuk marrim pjesë. Ne i kemi shprehur qëndrimet tona, janë, ata duan të hapin shtegun, se ju e dini që ata kanë përgatit kodin penal, nga i cili kanë hequr shpërdorimin e detyrës për të shpëtuar zinxhiri i hajdutëve të tyre nga Rama e poshtë. Pra ne nuk kemi asgjë me atë, nuk kemi asgjë të përbashkët me ligj, me propozimet e tyre për ligjet për drejtësinë. Jo. Ti bëjnë vetë ata, i kanë votat. Zoti Berisha, Isa Myzyra nga Ora News, javën e kaluar një kafe e disa eksponentëve të Partisë Demokratike trazoi selinë tuaj. Gjatë kësaj periudhe, a keni pasur ju takim me persona që u mblodhën në këtë takim informal, zotin Salianji, Ali Mehmetin apo dhe të tjerë? Së pari, unë kam pritur dhe pres çdo ditë. Anëtarë, mbështetës dhe drejtues të Partisë Demokratike, cilido që kërkon takim ose persona që i thërras për arsye pune. Së dyti, kjo parti ka forumet e veta dhe ka forume demokratike në të cilat çdo anëtar, çdo drejtues, çdo mbështetës është i ftuar të shprehë lirisht çdo mendim. Natyrisht, duke thënë këtë, nuk kam ndërmend t'i them asnjeriut që ato mendime mos i shpreh publikisht edhe në mediat e qeverisë apo në ku të duash. Por normale në një parti kudo është që mendimet, propozimet, opinionet, kritikat të shprehen brenda forumeve të partisë. A kam pritur? Po. Kanë ardhur prej tyre dhe kanë ardhur vetë, nuk kam thirrë asnjërin prej tyre, normal. Sepse një kafe, një kafe, nuk mund absolutisht, nuk janë çdo njeri është po. Por kanë ardhur dhe kam biseduar për po janë e kam e kam thënë dhe e them. Ato janë personalitete të çmuara të Partisë Demokratike. Natyrisht Partia Demokratike si çdo forcë tjetër politike në Shqipëri, në Europë dhe në botë, ka aktivitetin e saj brenda forumeve të saj. Zoti Berisha dhe një pyetje që s'e lë dot pa ta bërë teksa the që zoti Rama është duke sulmuar, shantazhuar gjykatën kushtetuese. Ju jeni një politikan i cili shpesh herë keni sulmuar në fakt gjyqtarë dhe prokurorë, sidomos drejtuesin e Prokurorisë Speciale, zotin Dumani, ish drejtuesen e GJKKO, zonjën Irena Gjoka dhe gjykatës dhe prokurorë të tjerë. A bie ndesh kjo me atë çfarë keni thënë? Absolutisht jo. Në qoftë se unë, ish kryeministër, ish president, njeri që ja u them këtu, besimi im politik është ligji dhe kushtetuta, dhe kjo është faktuar Isa. Armiqtë e mi shqyrtuan veprimtarinë time 34 vjeçare dhe kanë sjellë zero shkelje ligji. Ata mashtruan, në rast se u kujtohet, se kam marrë vendime për të ndihmuar dhëndrin. Ju kujtohet kjo. Por kur i thonë një fjale që gënjeshtra i ka këmbë të shkurtra, doli që gjithë jetën e tij, Sali Berisha nuk kishte marrë kurrë një vendim nominal, një vendim nominal për të favorizuar njeri, përveç se një herë po e them këtu tani se s'është, kam marrë një vendim për Ismail Kadarenë. Kur shtëpia e tij në Gjirokastër u kërkua nga shteti që të bëhej muze, për atë arsye ju ju qeveria vendosi t'i t'i dhurojë një shtëpi në Golem mos gaboj, ose në Karpen, diku aty në atë zonë. Po. Kaq e gjithë, ky është gjithë jeta, po. Dhe atë e kam bërë me, me, me vendim Këshillit të Ministrave, me ndërgjegje të plotë që ai e meritonte, e meritonte pa asnjë diskutim, nderet e, e do në qoftë se shteti i detyrohej kujt, i detyrohej atij, dhe kombi, për kontributin e jashtëzakonshëm. Ky është i vetmi vendim nominal. Në i të gjithë karrierës time politike. Edi Rama vetëm për të vjedhur me ligj, me vendim, tokën e pronarëve tek uzina Dinamo, apo cila është ajo, ka 4 vendime me emër për Carlo Bollinon. Ka vendimin për Olsi Ramën, po, janë 4. Janë 4, sepse ka vendim për pronën, për tokën, ka vendim për t'ia prish ndërtesat, ka vendim për t'ia ulë çmimet e tjera, tjera, me radhë kush hyn atë punë, me emër. Dhe ka sa e sa vendime tjera të gjitha. I 38.000 metër katror tokë i ka dhënë Olsi Ramës tek Rrapi i Treshit, si drejtor i sipërmarrjes së klubit Partizani. Pra, në këtë aspekt, në qoftë se Sali Berisha ka shkel kun ligjin, është i ftuar çdo person ta denoncoj. Por unë nuk mund të thuash ti mua se po bëj presion kur unë kryj detyrimet e mia publike. Në rast se një gjykatës qëndron detyrën në kundërshtim me kushtetutën, Irena Gjoka i dashur Isa është në kundërshtim me nenin e kushtetutës që e detyron atë të largohet sepse nuk ka integritetin për 1, 2, 3, është e përcaktuar në kushtetutë dhe në ligjin e drejtësisë. Dhe e mban Altin Dumani, Altin Troplini, sepse i hapi hetim paraprak edhe pasi erdhën të gjithë dokumentat. Çfarë duhet bëj unë? Në qoftë se unë shoh në dosje, më thuaj. Në qoftë se unë shoh në dosje që shkruan prokurori ka ofruar Suel Çela 30.000 euro. Jo, nuk e marr, duhen 70.000. Dhe është aty me te. Çfarë duhet të them unë kur shkruhet aty? Taulant, merr vat stafën dhe stakën dhe shko e nxjerrin nga burgu ata që vendosën tritolin në shalën e biçikletës Lulzim Kullës. A janë kriminale këto? Kur ti nuk i dënon, kur ti injoron. A nuk është ky bashkëpunim me krimin? Unë uroj që drejtësia të gjej forca për t'u pastruar nga këta individ. Se këta s'bëjnë drejtësi. Nuk bëjnë drejtësi këta, ta them unë. Urdhëro ç'ndodh. 4 vite ka banda e Troplinëve që menaxhon Durrësin. Me dhjetra, dhjetra, dhjetra tonelata kokainë ka shpërndarë nëpër Europë. Dhe zotëria e tij s'ja konfiskon hotelin. E kupton? Që e kishte me atë kompaninë franceze. Jo, s'preket ai. Si thot Rama, mos e prek, se jam unë ndërmjetësi i tyre. Pra, s'pari, a duhet këta të zbatojnë ligjin? A duhet të zbatojnë ligjin? A duhet këta, a ka fakte më flagrante për dhunimin e zi-, për krimin elektoral se sa dosja e botuar në Gjermani dhe në gjithë botën? A duhet zbatojnë ligjin? Në qoftë se këta zbatojnë ligjin, atëherë këta janë bashkëpunëtorë me krimin. Dhe të mos i denoncosh, jo do i denoncosh në emër të interesit publik. Në emër të interesit publik. Nuk ka asnjë krahasim pra në qëndrimet e Ramës. Rama po mbron korrupsionin, unë po dënoj korrupsionin e tyre, po dënoj lidhjet e tyre me krimin, por po e dënoj me fakte. Se dosjet e krimit elektoral janë kombëtare dhe ndërkombëtare. Se dosja Toyota Yaris merrni ju, që donte ta mbante sekret ai. Se çfarë thuhet për Taulant Ballën aty? Ministri që i thoshte atyre, mi kaloni mua se i mbaj unë tani, i vonoj unë që të dalin jashtë afatit të dalin në parashkrim. Atë këto, si mund t'i kapërdi unë këto? Nuk mund t'i kapërdi. Man mandatin ndërkombëtar të Elvis Doçit. Një muaj në xhep, se ai po merrej me zgjedhje dhe pastaj thotë çan ferr dhe ikën. A është bashkëpunim ky? Jo, thotë se ma bërë policia. Jo, jo. Kur një nga këta çopjat që u arrestu që në Kosovë, jo, tha, e kemi pas nga prokuroria, s'i kam pas njoftimin nga policia. Policia nuk është se s'ka kusure. No, u vra dje. Tani, e vrau Proda, po kush e vrau, nuk e di. Po Proda është anëtar i bandave. Të themi atë që është, apo apo jo. Nuk mund ta mohoj kush që Proda është i tyre. Nuk marr përsipër të, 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 të gjej vrasësin, sigurisht. Por di këtë që Proda është anëtar i tyre dhe e di të gjithë, s'e di unë. E di Rama, por Rama prandaj e mban. Dhe e din më mirë Troplini, Altin Troplini. E di shumë mirë. Po në qoftë se e din ti edhe thua policia, po jo, po lëshoj ti, kape, fute, jepi, tani, a i shërben ti këtij vendi apo jo? E po jo, koka, koka. Prandaj mos, mos, mos krahasoni të pakrahasueshmet. Jo, e them tamam, në interes të punës, pa, për mua. Po. Osman Stafa, News 24. Zoti Berisha, në datën 8 janar 2022 ju keni sjellë përpara Partisë Demokratike qindra demokratë për të marrë selinë, pra që atëherë drejtohej dhe që ishte e Lulzim Bashës. Duke marrë parasysh përplasjet e demokratëve me njëri-tjetrin që u zhvilluan pra në sytë e kamerave në atë ditë, duke marrë parasysh edhe shkallmimin e dyerve, e tentativat e tjera, gazin lotsjellës e çdo gjë tjetër për atë që ju e besonit dhe që në fakt ka qenë interesi juaj për Partinë Demokratike. Po kur vjen puna pastaj tek vjedhja apo akuzat që ka ngritur prokuroria ndaj Belinda Ballukut si zëvendës kryeministre e Shqipërisë, 50 milion euro apo akuzat e tjera për Unazën e Madhe, ju nuk bëni asgjë pra për atë që është interesi i qytetarëve, madje jeni shumë të butë. Pse ndodh kjo zoti Berisha? Më vjen keq. Ne jemi dhe do jemi në mbështetje të kësaj mase, ne po e ndjekim, por unë nuk mund të them, nuk mund të them se do pranoj unë Belinda Ballukun si kryehajdutet në tunelin e Llogarasë, është Rama. Dhe prandaj ne ngulëm platformën para kryeministrisë. Nuk ikim ne, Andaj Osman. Nuk ikim ne, aty jemi ne. Jo, nuk ikim. Ju them një gjë unë, ne këtë betejë kemi vendimtare, ta di çdo çdo shqiptar. Kjo është një betejë vendimtare. Po. Sepse ne jemi në një autokraci, në një diktaturë autoritare, apo autokraci elektorale, është e njëjta gjë, por në dallim nga disa autokraci elektorale tjera, kjo ka fuqinë e pamatshme, e jashtëzakonshme të drogës. Dhe po e rrënon vendin. Ne nuk ikim, ne kemi fillu analizën, do fillojmë analizën, por i garantoj se ne tani strategjia jonë është betejë vendimtare për t'i kthyer shqiptarëve votën e lirë. Kjo është e gjitha. Dhe pra, pyet... pra edhe njëherë. Për ne Lubi Balluku është hajdutja më e madhe në historinë e Shqipërisë pas Edi Ramës dhe Lubia numër 2. Është drejtoresha e kopshtit privat të Edi Ramës. Linda, Linda e Akshit, edhe ajo Osman. Edhe ajo është, i ka falë Zoti motra siameze në vjedhje. Po Lubia ka patur para sa asnjë ministër në historinë e shtetit shqiptar në 100 vite në dorë. Ja, asnjë. Dhe dhe pyetja e dytë, zoti Berisha, çfarë duhet t'i ndodhë, po pyes jo vetëm në kontekstin shqiptar, por ndoshta edhe europian, çfarë duhet t'i ndodhë pra një opozite më shumë se sa një zëvendës kryeministre, pra të hetohet për korrupsion, të ketë akuza që ju keni bërë vite, pra 3-4 vitet e fundit, përveç Edi Ramës, më i akuzuara. është Belinda Balluku e më pas Erion Veliaj. Kur në fakt edhe protestat që ju keni bërë përpara Bashkisë Tiranës kanë qenë thuash më të forta sepse keni përdorur, pra keni hedhur molotov, jeni përplasur me policinë, keni djegur goma, ndërkohë në tre dy foltoret e tuaja deri më tani kanë qenë thjesht foltore. A mos ndoshta po doni të justifikoni mosprezencën e njerëzve, pra protestave masive me foltoren, sepse nuk mund t'i organizoni dot? Mendoj se edhe njëherë kjo është beteja përfundimtare. Dhe ne nga kjo betejë nuk shqitemi, ta dish këtë. Jo, ta di çdo demokrat. Ne nuk tërhiqemi, ne e kemi fillu atë, mund ta fillonim në mënyra të ndryshme, po kemi gjykuar që kjo është një mënyrë, një foltore, absolutisht po funksionon, do funksionojë, por është në detyrimin tonë të padiskutueshëm të shqyrtojmë të gjitha format të ndajmë Shqipërinë nga kjo e keqe. Të nuk kërkojmë asgjë tjetër, vetëm se qytetarët shqiptarë të votojnë me votën e tyre të lirë. Kjo është kërkesa jonë. Tani është prova jonë. Kjo është prova jonë. Ne kemi bërë të gjitha tjerat, tani kjo është prova jonë. Pra mendoni se me foltore do ta rrëzoni Edi Ramën? Jo, nuk mendoj se me foltore. Kanë qëllimet e veta, jo. Sigurisht, unë s'jam naiv. Por, por, foltorja është zëri. Është zëri i qytetarëve, i parlamentarëve, kundër kësaj qeverie. Është një tribunë, është një tribunë. Por keni 12 vite që flisni. Urdhëro. Në në diktat në diktaturat autoritare që shtypin pluralizmin, pra që grabisin votën, ato me votë nuk ikin. Me votë nuk ikin. Unë e kam thënë, tani, unë një, në vitin 2021 nuk kisha asnjë lloj roli dhe funksioni, por kam deklaruar të nesërmen e, pas nesërmen e votimit, vota vdiq pa hyrë në kuti. Për fat keq ajo injorue në atë kohë. Tani ne e mbrojtëm votën në kuptimin e asaj, sot ka një denoncim universal ndërkombëtar nga raporti i OSBE-ODIHR-it, nga rezolutat e partive simotra dhe të jeni të sigurt që ato bëjnë efektin e tyre, jo menjëhershëm, por pa efekt ato nuk janë. Dhe ne shkojmë drejt përmbushjes misionit tonë.